Zotin Avni Islami, ekspert për çështjet të sigurisë, dua të përshëndes në këtë moment e na bashkohet në ditar si gjithmonë kënaqësi zoti Islami, faleminderit shumë për kohën. Përshëndetje për juve. Në fakt, edhe pse ka shumë zhvillime, unë dua ta nis me një koment tuaj. Jemi vetëm një vit pas ngjarjeve të veriut të një viti më parë që kulmuan pas zgjedhjes së katër kryetarëve shqiptar në katër komunat në veri. Një vit më pas, KFOR ka kërkuar përgjegjësi mbajtje apo marrje përgjegjësie për personat që e sulmuan në Zveçan. Si jemi, si është situata një vit më pas, zoti Islami? Kur kemi parasysh së dje vetë se çfarë situatë ishte veriu i Kosovës dhe në çfarë dite jemi sot, janë dy kohë diametralisht të kundërta, nga se sot një vit kishim protestat të ndhëndshme të strukturave të Serbisë të stacionuara në katër komunat veriore dhe të cilat u përpoqen që të bëjnë një lloj grusht shteti në raport me institucionet e Republikës Kosovës. Dhe sot kemi një situatë krejtë ndryshe ku institucionet e sigurisë të Kosovës dhe institucionet e tjera janë duke punuar lërshëm ku atje sëndon rendi dhe ligji dhe ku atje zbatohet kushtetëshmëria e vendit tonë. Sot një vit ishte një kaos. Pra sot një vit u sulmua KFOR-i, u sulmua policia, madje pasoja ishin dhe mbeten ashtë ronda sa që disa zyrtarë të KFOR-it mbeten me gjymtyrë të amputuara dhe të plagosë rëndë dhe një pjesë e tyre është lënduar shumë rëndë. Pra, është një situatë kur atje sot një vit fitoj demokracia, sot një vit fitoj e drejta, sot një vit fitojnë institucionet dhe populli i Kosovës dhe sot një vit humbën terroristët sërbë të cilët janë nën komandën e Aleksandr Vučićit, të cilët u përpoqen që në veriun e Kosovës, pra në katër komunat, të ketë një anarki totale dhe atje të ndërhyjnë madje në emër të civilëve sërbë të ndërhyjnë dhe forcat ushtarake të Serbisë në veriun e Kosovës. Por përsëri, zoti Islami, pavarësisht gjithçka që ndodhi në ato ditë, nuk ishte vetëm një ditë e tensionuar, ishin javë të tëra, megjithatë një javë ishte vërtet e ndezur. Pse veriu ende nuk po gjen qetësi, se pas një viti ka një blindim thuajse të gjithë komunave në veri me shtim të pranisë së KFOR-it, me shtim të pranisë e Uleksit dhe përsëri veriu nuk po gjen paqe. Unë nuk ndaj të njëjtin mendim në ditët e sotme, nga se duke marë parasysh para një viti e më herët, pra kemi pas blokime totale nga ona e grupeve të organizuar dhe paramilitare të rrugve të veriut Kosovës dhe kemi pas dhunë në mënyrë sistematike duke përdorë madje dhe armë të zjarë të eksplozion e tjera. Dërsa, sot një vit është një situatë kejtë ndryshe, pavarësisht trumbetimit të medjave dhe trumbetimit të institucionit të Serbisë, unë konsideroj që sot në veriun e Kosovës mbretëron paqja dhe siguria. Kjo është si rezultat i dëbimit të paramilitarëve, të terroristëve, struktura ilegale të Serbisë, të cilat kanë vepruar në Kosovë dhe të cilat janë përpjekur si të manipulojnë qytetarët civil, madje disa nga ata. Qytetarët civil ishin të shantazhuar, të kërcënuar, të cilët në mënyrë të dhunshme është dashur që të dalin në për protesta, në për blokimin e rrugëve të tjera. Pra, unë ndaj një mendim se situata e sigurisë në katër komunat veriore, pra është e qetë dhe qytetarët jetojnë lirshëm pa asë një shantazh dhe pa asë një kërcënim. Dhe kësisoj, jeta në veriun e Kosovës është duke u zhvilluar normal për dallim nga vitet e kaluara, të cilët atje lulëzonte krimi organizuar, kontrabanda, laboratorët e drogës e tjerë. Pra, me një fjalë, sot kemi një jetë normale të qytetarëve sërbë në veriun e Kosovës.